Petra Shilegov Bartës i listës së kandidatëve për deputet nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë në njësinë e 60-ore. Në një pres-konferencë me gazetar ka ripërsëritur qëndrimin se pohimet e VMRO dëpëmënes për federalizim janë të pavërteta. Sipas tij, qytetarët jetojnë këtu, prandaj edhe kanë dalur për të kërkuar votën, duke ofruar një plan për të gjithë. Po Makedonia go vraqa me životot. Po Makedonia ekonomijata ke porasne, so pomoç na malite i sredni predprijatija. Në Maqedoni do e kthejmë jetën, në Maqedoni ekonomia do zhvillohet duke ndihmuar ndërmarjet e vogla dhe të mesme, duke ofruar 140 milion euro ndihmë gjatë gjithë mandatit. Rroga mesatare do të jetë 30.000 denar dhe me këtë që të gjithë të ndjejnë ndryshimet në ekonomi që do të bëhen. Në afat për 3 muaj, rroga minimale do të jetë 12.000 denar, kurse deri në fund të mandatit do të jetë 16.000 denar. Qytetarët më në fund do të mund të jetojnë jetën e tyre në Maqedoni me planin që ofron Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, tha Shilegov. Kjo histori nasha ta država sovremena, evropska, demokratska zemja. Ai tha se mjaft është mëmendarjet dhe qytetarët do të mund të jetojnë të lirë.